Veç ta kisha në gjallë. Po edhe në 600 vjet nëse duhet qashtu kisha ndejt. E çka ju ka bashku juve qaq shumë? Raporti biologjik, nonë bir. Po po rregull, po a keni pas muhabeti, se shkon edhe muhabeti, unë na tre vllazën e kena, që të midismit i shkon muhabeti shumë ma mirë me nanën, mu me babën. Shef. Unë me babën e kam shok. Jo, na me prind njësoj kemi pas raportet edhe unë edhe vllaznit e mi. Po, unë kom qenë ma i lidhur me... S'muj me thonë me këto, se me, me të dytë kom qenë njësoj. S'muj me i nda, beson që nuk muj me i nda. Babën e kom pas melaqe, melaqe. Vdiq njeri enigmë met, kur gojë nuk çeli, kur s'foli për kërkan, kur nuk u përzi, kur, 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 kur. Mbi këtë alsoj ke një, një, një fjalë, një herë një vjet, një vjet të lejke me menu çka, çka ka dashtë me thonë. Po, ata njerëz janë shumë të fortë, kur s'folin shumë ku ta lëshojnë. Gjithmonë e mbaj mend te dhoma vet me partitura, Beethoveni, Mozarti, vlojke analizat, sen, ai qaj, qaj kalibër ka qenë, për shumë para ka qenë. Ka qenë i ngritun, puro intelektual. A Beethoven në këto i ngojke, ja? Po, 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 po. Kompozitor ka qenë, sende, dhe thash, kur, kur m'u përzi, me fol pa lidhje, në, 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 në. Ka qenë shumë njeri i matur. Edhe mami, po pra që shë pak i natyrës. E ku keni pas jetu jo me familje? Në Maqedoni. Në në Prishtinë njëherë, po mandej kur nxerën prej punë vitet 90-ta, shkun përkohësisht. Se babi veç e kish bo shpinë në kësi Karajapi, Tullat Kuqe, me demek kur të shkojmë verës. A dhe kur lëshohet pushimi veror, pa shku në deti, me shku për shembull një një javë, të dita, dy javë, të det. E mbetëm me pa detin. Mbeta unë në pak me ata, se me njerë mas luftës u kthym vllaznit këtu, në të nëntën, erdha edhe unë në studime, e kapa karrierën, në dhezi, shpërtheva si, si këngëtar, edhe ka qenë periudha më e mirë, e mundshme. E, unë duhet të i bëjmë gati. Më falni mua. Do një sot tash e dillin pa. Do të shkoj të përgatitem. Interesant. Pak Ardit, më fal. E Interesant, kujdes. Shumë. Kujdes. Shumë ngjarje. Po shihet se je njeri o burrë. Po, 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 nuk diskutohet. Shumë ngjarje, shumë situata që s'i kisha mendu, ndoshta kom kalu, po, kjo është jeta, sprovosh me gjithçka, s'ka aty çka. A unë jam i gatshëm, nuk jam tip që thom pse ose, në, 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 në. Jo, unë gjithmonë tham, akceptoje situatën. Pajtohu me situatën. E jo me, me pyt 100 herë veten pse, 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 pse. Kur njet nuk i, pa, nuk, nuk i kom Shumë më poshtërsime, po pse. Ja, ja, kur njet, po jetë, që kjo është jeta. Ball, duhesh mu ballafaqu me situata cilat të Po nëse, pse mundesh me pyt, a ki kuptu ti domethënien e vdekjes nënës tande? A ka pas një farë, do më, qysh i thosh, jo domethënie, po një farë, po, domethënie. I ka ardhë dita. E çka ki kuptu masandej? Kur, qa, kur, qa, kurgjo s'kom kuptu. Diçka që është biologjike. Po, Kemi ardhë për me shku, secili është me po datën kur e vet. vdiq, ku ja ke ja studiu jetën e sajna. Unë jam Çka shumë, pasa pas dhona ajo për këtë botë? unë jam shumë i vogël me fol për ta. Unë jam shumë i vogël me fol për ta. Po thush në, me Nezmijën e u konë... Që si zoni ka pas, ha? Jo në atë stil, po ka qenë në tjetër variant, popullore artistike, edhe kanë qenë të dyjat dhe disa tjera. S'kanë qenë veç këto dyjat, po këto kanë qenë ma të theksume, edhe kanë qenë përfaqësuese të Kosovës nëpër botë. A ka desh Kosovën, po, a? Vetë kontributi i tyne, mundi i tyne, puna e tyne tregon. Ato janë kolose, ato janë titane janë. Shkajnë me ato? Ku shkajnë ato? Një dhuratë ka ardhë. Prej kuna? Që këqyre? Po dhe të ki? Po, po, dhe mu. Se harova. Ai, faleminderit. Ti Kaltrinës, a? Ha? Kaltrina? Jo, bre. Lexoje vlla brenda, këqyre. Ludo, aha, kësi është. Ma mirë. Këtu vëlla, sa njeri e këshyrë, paramendo tash ku erdhë kjo me, me, me studion e vetë këtu, pi Zvicre, a baba i vetë, Robi plaket kur donet Se s'ta dhash, nuk, nuk ta dhash përgjigjen. Po. Çka kuptova? Okej, çka pas... Masi, masi ka, masi e pas që veç kishte kalu në anën tjetër, në botën e përtejme, e kuptova që sa i kemi prind duhet me me kujdes, me qenë për ata sikur që kanë qenë ata për neve. Se vjen një moment fizikisht shkëputesh dhe nuk ke kohë, s'ka kohë aty për, për diskutim. E ke kap kohën, e ke shfrytëzu kohën, e ke tregu vetveten minimale, se kush e di çka me bo për prindërit prapë është kurgjo hiç. Barazime prapë kthehemi te zeroja. Ato çka kanë bo ata për ne, na s'mundemi kurrë për ta me bo, megjithatë në një farë mënyre, m'u kujdes në shenjë falënderimi. Se nëse i krahasojmë ato nuk krahasohen. Çka kanë bo prind për neve, e na me bo për ta nuk paralelizohet. Nuk munden me qenë në të njëjtën vijë. Kurrë. Po, po, shumë është e rëndësishme me ta bo prindi hallall. Beso. Unë një sen s'ma rrok Ardit. Shumë është e Një sen s'ma rrok, qysh mujnë do, shka lexoj e shoh nëpër TikToka, sidomos te shqiptarë qysh sjellen me prind, e kur ni i kanë lanë vetë, kur ni i kanë hek pi shpije, nuk i kshyrin, po vlla tham çuditna burrë, qysh me ardh te na qaty është në pytje. Shka duhet me ndodhë? Ja kthy shpinën prindve. Mu s'ma rrok këto hiç logjika. Se ti e ki pa, unë shumë jam logjik. Unë s'jam me emocione. A nin afër teje nonën? E, e nin atë... Pa vëlla, faleminderit. Shumë faleminderit. Zoti i madh. Jeta është kjo, prandaj do gjana nuk përsëriten n'jetë. Gjana cilat kanë vlerë, ato njëherë n'jetë vijnë. Po ne gjithmonë thamë, për gjanat se kanë vlerë, qët fjalë do me ta thonë shumë interesant, për gjanat se kanë vlerë, pavarësisht ti qysh e nin veten, çfarë mendimi apo emocioni ki, mëshoj, edhe kanë me dalë favor tandin. Sigurisht. A qoftë se ti për gjanat se s'kanë vlerë, i ban ato sene, ti mas më të veç vunë. Sigurisht. E kuptove? Po, po, shumë mirë. Njekis gjanat që s'ka, se kanë vlerë, familja, biznisi, shoqënia mirë, shneti, gjimi, fitnesi, këto janë sen... Tu fillu prej Këto janë sene se kanë vlerë. Këto tjerat janë shumë rrezik. Familjes, shëndeti dhe të tjerat. Jo, në gjanat pa lidhje mu kurrë s'më kanë tërhek. Edhe kurrë s'kom qenë. Unë kjerat, a di çfarë kjerat, a di çfarë kjerat mirë kam, kam edhe kam pas. Betohem Zot se kurrë lumturi veç një muj, dy muj konë. Kam ngrah Ferrarit, thësha u bo nami, shpina më dhemke, trupi më dhemke, shkova një, dy, tri herë në, në, në Francë me ta, mas shumë ti kam hek, veç kishim i kallëzu njerëzve se jam, kam, të na, të na... Lumturia është Kejt tjetër kohë. Sende tjera. 100%. Atëherë si ma spjegon faktin ti që shumica e njerëzve të famshëm nëpër botë, janë depresion, vujnë, Pse... A i kanë krejt mirat materiale. Krejt. Nuk është Po një kam shokë në thirrin çdo ditë në telefon që janë depres me, me ankth. Nuk është Se i njekin që ato se s'tha ti, kontra, jo vlera, po momente. Shonë mas aventurave shumë të rrezikshme. Të rrezikshme. Shumë jo stabile. Qashtu. Që destabilizojnë jetën, që rregullojnë jetën, prishin jetën në fakt. Qashtu. E se rezultati asaj mandej i vije të gjanat të cilat realisht njeri normal nuk duhet, njerit normal nuk duhet me i ndodhë. Andaj Zoti ka dhënë... Po pra, da je ti sot ku je sot mentalisht shumë i fort. Po, po. Dhe nuk dorëzohesh. Jo, jo. Nuk jo, je, jo. nuk e lyp shumë ja, material. Unë e gëzona me qatë, qatë sa kam. Edhe 100.000 herë i falemderona Zotit. Jo. Gjithçka është e caktume. Po thojsh jeta është e shkrume? Po, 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 po. po. Jeta, po. Është e shkruar. Çka mendove ti? Po thojsh se kena ardhë në Big Brother o konë e shkrume? Po. Mbase po. Dhe pikërisht persona që jemi. Po. Ke për një arsye jena këtu. Edhe si personazhe. Edhe krejt si për një arsye po lidhemi njëri me tjetrin. Po. Me disa jemi më afër, me disa jemi më larg. Po. Prandaj kom qenë prej atyne vipave Për çfarë mund bash të për jemi gjithë ne të toke. dyja? Për agro. A më kupton? Luga. Po jo dyja jeni këtu Kom për mu jetu da ma shumë- shpejt. Shumë normal. Kush unë me Nitën? Po. Ja. Në çka? Jo dyja jeni Pa- këtu pa- për pa mu u da sa ma fantazu. shpejt. Atë nuk e din ti. Po që do ndahemi shpejt po, se Ajo një muaj është normal. maksimumi. Faleminderit. Nuk është 10 muaj. Kompleks. Ani Nita, e ki lujt lo rolin dje film, o bravo qoftë. Kur du me lu rol, unë e luj tamam. A, po. Ti ishi, jo, po ti ishi rrezikshëm, do më thonë ti këta s'ka din me lujt rola, këta janë të rrezikshëm. Amo dje ki lujt, ti një, Arditi dy, Edhe Eliona, edhe Beni. Eliona tre, Edhe Beni. Beni katër, i Kushtrimi pesë, e ka lujt shumë fort. Edhe s'ka met. Limi të na dikon, dikur e nëshoj mërmëllada. Po. Fillim ka pëlqy shumë. Fillim me me lot. Me me lot kam kesh fillim. Ku ja qitë që pyetjet për femna për a po tradhton një gra. Mos me dalë ai peronit për arsimtarës që si u dojke. Si u çkoj, si rriqe. Ku ja kam qitë pyetjen, ku ja jeni kormena, ku ja kam qitë kënë me pleqve, a pe këshën Big Brother, ai me lot kam kesh. Ta merr ke mendja se jam të fol me pleq, ta man të katonë. Kushtrimi bëj ke Kushtrimi, po ma, me ale ku bëj kështu. Arë me sa baqona, me sa baqona. Edhe Klodi e bënte fort. Kur? Po. Edhe Klodi. Po, edhe Klodi. Po, për mu kushtrimi ka qenë të Unë film. kot fare, aty edukatore fjala. Të lushi mirë me, me Jo, fëmijën. ba, bash stavin e ke pas. Vërtet? Mu, muhabetet. unë kisha, unë veç, unë veç u knaqa, ja Kjo pa. e ka pos rolin, po se ka lujt rolin e vet. Amo hyki rajti, tha s'guxoni me kesh. Kur kun letër s'ka shku me s'guxoni me kesh. Tri herë kam lexu. Letër. Kena kesh, kena Fëmijët s'guxonin me dalë përjashta. Qashtu, letër nuk ka shku kur ku s'guxojna me kesh. Ti thosh që s'guxojna me kesh. Ti kujdesesh për një plak. Ti më ki pas thonë. Jo, jo, për gjithë jam kujdes. Jo, asi qesh me... Për zotin. Unë s'më isha me fol shumë, se unë një hina në rol me zonin e shterë. E s'kisha shumë muhabet, se të isha një. Jo, hytjo se ti, betom keni thonë s'guxoni me kesh se hupet loja. Unë nuk kom thonë s'guxo, ndoshta ajo të ka thonë. Ajo, po- jemi konë te dhoma e gjumit, kur ta bona mos më ço me kesh mu. Po, a, më fal, a, të ke rregull, po. Një gjë kuptova që Po, se ti bërë. Bravo, mirë e ki. Kuptova diçka që Nita ka shumë fytyrën e figurantes që çdo roli ta fusësh i përshtatet. E pe dje sa ndryshoi, ama për bukur ndryshoi. E ka pas jashtëzakonisht vështirë. Shumë Kush? Unë se e kum pas me Nga vokal. ana figurative, nga ana e paraqitjes, Shumë e ka Nita luajtur. ndryshoi Felum. totalisht, ama për bukur ndryshoi. Pra, Kjo ma shkoj ki një... Ishte ma shumë Kjo ma shkoj ki molli. origjinales. Si një plak, se pavarësisht burri shka s'ban rënd nga burri. Bravo. I ka shku treu të zonit, pi stresit, pi... di- pi Ato plakat se burri shka s'ban edhe e mbron. Arsimtarja të na morën pyetje, demek çfarë të mira që atë ka pru për 8 mars, tash çfarë 8 mars që ky kursen s'm ka pru. tre herë te bunari e kam shty. Ta ka surprizu në herë, tash po më ka gjumë bunar një herë. Nja tre herë në bunar. Thash kush trep, thash, a ban, thash, unë e vetë, thash, kam qef marrë me nejt një ditë. Jo, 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 burri, burri. Këtu Këtu gratë, mbuc nërë si burre. Kë me gratë huja. Kë me gratë huja. po në pa gru. Kë pa gru. Ardit, kur je pa gru, do të më rujt. Vejan, vejani. Vejan. Tu ngacmu babgjysh Elionën. Haj, zoti ma. Edhe mu janë nisi me më ngacmu e të ngojtë e burri, ja. Më thash, po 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 dhe kjo më ka të ditë, Eliona, luj, Eliona më dhe Eliona më ka habit sa mirë e lujki. Edhe Eliona, po. Po, po. Bua, po kur tha Eliona, ah, e shiti lopën time të preferume, që kam dasht mas shumë ti, lopën laramane për me pi raki me tjetrën të restoranti. Unë ja bësha kolë Klodit e ki pas një femën para 25 vjetë e Benita, a, ma, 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 ma. Ju nisha, ju nisha, vetëm që qasë, unë thash, Ti interesant që s'kesh shi. kur hi unë në Ja kam rol, rrugë ti pelena. po kur që aty s'kom kesh, Kur erdha me ta bo për hajt synetin, po vjen synetin e mund të ma ndru Labinotit. pelenën. Po që Po kom të ludo, mra kur erdha me ta dama, bo për hajt synetin e kë Labinotit. e, po vjen pelenën, po ma Atë ndru. ty kam kesh shumë. Ku... Po nuk e di, nuk Ti e pas ke di. qenë i preferumi tre herë pelenën. Gourimin, gourimin Po, që ja tre kom ma bo keni për ndru synetin e pelenën. Labinotit. Si? Pa bëre ti synet Labinotit? Po, e ba në Po pse pesë pa vjet. prezencën time? Pas vjetë unë thash, shka ka hek, thash ai... Shka Shife ka hek, iden thash- time ka shku e ka Shka bërë ka vetë. hek, ka hek, thash ai, doktore Hoxha e ban normal, doktore. Hoxha e bën. Shka Po, ka... jo, hoxha e këndova. Talle mërtalle. I thash, shka ka hek doktore, ke kom të krejt lesh, kjo i shofe, rritën spes. Ali mu sa... Shi unë e dhash idenë që ta bëjmë Labinotin synet, ti ke shku e ke bo vetë. Jo, në me fjale kam Bosh nguc. muhabet. Me fjale kam nguc, nëse kena bo. Unë ja Hajde, thasha, shkem. urime synetijen. Pse, qysh, tek. Te thojt, a? Te thoj tash. Ej, e thojsh edhe një herë, e, konze, asojna, Kaltrinës thuj suksese, po thot Ludo, se i një familjarisht. Edhe jarë mirë se jeson të këto. Jarë mirë thot se ka arë sot këto. Po ja thash, po ti të nështë ti mi thonë. Unë veç e... Veç e për qafa. Tani dhe, po shkojmë për përshëndesim se s'bot në Po një përshëndeta, Kur? po arzit. A, okej. Unë e një familjarisht. Po me vetë o... Rinura. Ah. Diskoteka. Bëna. Kalofshit mirë. Në Allah ke lujtë rolin, bre, po, po s'ma tha rok mu, thë, kisha pse s'guxojna me kesh, te e pasi pas, për ty mos me qitë me kesh. Se e këshim hongër të dytë. A unë kam drejt me kesh, plaki. Po ama e këshim hongër të dytë në momentin që ish diktu që po ma bën me kast. A din? A mo ti ku ti në rol o zor me qiti me Ka kesh. shans. Shans nuk ka. Që ky Big Brother është në shumë interesant. A po tani në sot diçka shumë... Uf, Po mërë qysh jo. Ka, ka momente të mira, ka pika të mira. Pa ato zonka të palidhje që janë. Ardit, të lutem kontrolloje mikrofonin. veç kontrolloj. O, Gennaro Gattuso. Gattuso, Gennaro Gattuso. Të mjekë në ne pak. A u lava? Po. A sa po kam që... Ka kam që me një më la, po lana pak ma za dita. E lyva... Ma vonë unë e lana, kur s'ka hiq, kur nxehtë Lyva uji, kype se do tash vajna. me dasht me himir u pafshim. Kisha shumë dead skin, ma mirë shi kum prej pak mu me kthjell. Qa e ke vnu krejt si po të shëndrit? Si majster proper po doket. Vajna, kum qitë... kisha A din duhen majster tepër proper pak. kush o? Ai të shamponi. Të shamponi, po. A kush kjo makiato jeme, pse po m'pi? E çfarë, tash i ke qitë vaj ullinja? Jo, vaj të kokosit. A, kokos. Ka... Kokos oil. Kokos yll. Yll. Vëlla gjuhë karagëth. E kuptoj shumë, po me fol, nuk e di. Edhe theksin e kom perfekt, po që i lidh në ngoj. është këta gjuhë Me lafet, se me këto duhesh me fol, me gryk, me qyk të fytit. Kokos yll. Ku shumë vizloj ka kryt në me. Pa, What the hell je? A kuptove sot? ta ushen eh, rojën. Play smart. Play it smart, not hard. Hard and smart. Trit, trit janë gjithmonë, trit që ka vinë këtu gjithmonë janë, qofse nuk performojnë me power, gjithmonë janë të rrezikshëm për medal. E vërtet. Se s'jam mësu publika me ta. He normal unë Zolli, eja në dhomën e rrëfimeve. Hajt, shko se. Get your ass over there. Get your ass over there. Të marrë një macchiato se që kjo... Presh. Që ky dill ma knaqi zemrën, po edhe shumë i nxehtë s'u në duraj. Se ma ndjer mramje flaka po më hyn temperatura. Now what's your flavor?